Kryetari e Partisë së Lëvizjeve Europiane të Serbëve, si dhe ish deputeti e Kuvendit Kosovës Rada Trajković, ka reaguar ndaj deklaratave të kryeministit Albin Kurti dhe mendimit politik në Prishtinë që thonë se Milan Radojčić po përgatit sulme të reja ndaj Kosovës. Trajković tha se organet e sigurisë Kosovës kanë patur disa mundësi që ta arrestonin kreun e grupit serb, atë që organizoi sulmin terrorist në veri të vendit më 24 shtator, ku vrarë shteri policisë Kosovës Afrim Bunjaku. Kosova kishte disa mundësi për të arrestuar Radojčićin, por nuk i arriti. Kjo mund të ketë ndodhur pasi dëshmia e tij mund të jetë po aq e papërshtatshme për elitat politike të Kosovës dhe Serbisë, ka shkruar Trajković në platformën X. Gjithçka që mbetet për të bërë tani është të nxisësh frikën dhe të ngacmosh dhe destabilizosh vazhdimisht komunitetin serb, ka shkruar politikani i njohur. Kujtojmë se kryeministri Albin Kurti së fundmi në një konferencë për media ka paralajmëruar se Serbia përmes Radojčićit po përgatit sulme të reja ndaj Kosovës. Radojčić po vazhdon përgatitjet për sulme të reja ndaj Kosovës, po mban takime sekrete me Bijan serbe, teksa pjesëtar të tjerë terrorist po paguhen nga 2000 euro. Planet për sulme tentojnë destabilizimin e vendit ton. Në vend që të dorëzojnë terroristët, Serbia po i shfrytëzon ata për sulme të reja. Terrorizmi është sfidë për ne, por nuk do të triumfoi, ka deklaruar Kurti. Politikanja serbe nga Kosova, Trajković, ka deklaruar se gatishmëria e Serbisë për të bërë kompromise për Kosovën mund të nënkuptoj vetëm ndarje të territorit, por edhe konflikte. Duke komentuar deklaratën e kryeministrit Miloš Vučević se Serbia është gati të bëjë kompromise për Kosovën, Trajković i tha agjensisë Beta se kjo ishte një përpjekje autoritetet me Beograd për të kthyer në pozitat e tyre fillestare me qëllim ndarje në territorit. Megjithatë, edhe pse presidenti serb Aleksandar Vučić në thelb ia dorëzoi Prishtinës të gjitha institucionet dhe jetën e serbëve, funksionaliteti i autoriteteve të Prishtinës nuk është realizuar. Mesazhet që tregojnë për ndarjen e Kosovës paralajmërojnë destabilizim të ri dhe një fushat kundër Serbisë dhe serbëve që nuk na duhet në këtë moment, theksoi Trajković, duke potencuar se kryeministri Albin Kurti kontrollon veriun e Kosovës me ndihmën e forcave speciale policore, edhe si pasaj siguria në Kosovë çdo ditë më shumë po rrezikohet. Kurti zbaton ideologjinë e formimit të Shqipërisë së Madhe, ndërsa Vučić përmes Vučevićit kërkon edhe një herë ndarjen e Kosovës. Të gjithë e dinë se kjo nuk mund të arrihet pa konflikt. Të dyja këto strategji mund të shkaktojnë konflikte që do të përfundonin me dëbimin e serbëve nga veriu, apo me hyrjen e forcave tona ushtarake në veri të Kosovës në emër të mbrojtjes së serbëve, deklaroi politikani nga veriu Kosovës dhe theksoi se NATO po sjell një numër në rritje të ushtarëve në Kosovë. NATO nuk dëshiron të ndryshojë kufit e territorit. Nëse Serbia do të bëjë anëtare NATO-s, çështja e statusit të Kosovës do të ndalej, theksoi Trajković. Donald Trump është rikthyer në pushtet pas fitores në zgjedhjet prezidenciale të mbajtura gjatë sejave. Rikthimi i Trump në pushtet ka qenë reagime të ndryshme jo vetëm në SHPA, por në mbar botën. Fitoria e tij në garën prezidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është diskutuar mjaft shumë edhe në Kosovë, ku theksi ka rënë qasja politike që pritet të ketë Donald Trump, ka shi zhvillime politike e diplomatike në vendin tonë. Ka pasur shumë spekulime se për Kosovën është sinjal negativ ardhja e Trumpit në pushtet, por pavarësisht se kush e drejton shtëpinë e bardhë në Washington, duhet shqiptarët të mbeten pro-amerikan pasi dihet i madhi i SHPA-s për Kosovën si dhe fakti që sa ishte Trump në pushtet, vend hyjnë e mori njohjen e madhe nga Izraeli. E në lidhje me këtë temë në një prononcim foli publicisti Emin Azemi, si fillim ajo shpresë fitoria e Trumpit më shumë shkaktoi tërmetja SHPA-s sa brenda saj. Në këtë pikë ai përmendi faktin se Harris e pranoi menjëherë humbjen, kështu duhet respektuar vullneti politik. Pasi edhe se Donald Trumpit prezenti i SHPA-s, reagimet ishin natyrshme dhe të ndryshme. Fillimisht ishte opinioni publik amerikan që fitoren e Trumpit pas numërimit me afat rekord të votave e komentoi varësisht provincë elektorale i takon. Dhe por në fund të ditës të gjithë e pranuan bilancin zgjedhor, ndërsa nuk vënoi shumë dhe humbja e zgjedhjeve e pranoi dhe kundër kandidatja demokrate Kamala Harris. Kjo është më shumë rëndësi të nënvizohet sepse fitohet përshtypja sikur fitoria e Trumpit më shumë tërmet ka shkaktuar jashtë Amerikës se brenda saj. Ata që kanë votuar për Trumpin kanë të drejtë të gëzojnë mendimet e drejtë dhe përcaktimet e tyre para kutive të votimit, sepse është në demokraci vullneti politik analizohet përmes votës dhe në rastin e Donald Trumpit u pas se akuzat e tij.
Pas kanë qënë më të kafshme për elektoratin republikan që doli të jetë për disa miliona vota më shumë, si pasi në kontinentet e tjera të botës, kishte reagime për fitoren e Trumpit, pasi me këtë qeverisje pritet të ketë reflektime të mëdha në planin gjeopolitik të shumë vendeve, pashtu përmendi disa gjëra që veçojnë Trumpin nga presidentet më hershëm amerikan. Por më tej publicisti përmendi dhe dallimin mes Trumpit dhe Biden, derisa theksoi se rikthimi i tij në shtëpinë e bardhë nuk mundi të jetë i njëjtë me mandatin e mëparshëm.